Dëmjet e fadroma dhe kabina kurinteroja janë djegur në njën nga gururet e fshatit Lepenic të bashkisë Selenicës. Mjetet e djegura janë vazhë dhe një konflikti dyvjeçar për gururen mes Ylli Sallës dhe banorve të zonës, të cilët pretendojnë se rruga që do çon në gurore është pronë tyre. Ndërkohë, një konflikt për këtë çështje ka ndodhur edhe pak ditë më parë, ku pas seancës gjyqësore mes Vendim Durmishit dhe Ylli Sallës, që apeli i Vlorës i dha të drejtë këtij të fundit për të kaluar në rrugë, pati edhe konfrontime fizike dhe u lënduan 3 persona, ndërta edhe biznesmeni Ylli Salla. Biznesmeni Salla është shprehur se djegja e mjeteve ka qenë e paralajmëruar, pasi më njëherë pas gjyqit personat me të cilët është në konflikt e kanë kërcënuar në këtë drejtim. Kemi 2 vjet pa punë. Në gjykatën e apelit pa hyrë të marr vendimin, nisi konflikti. Edhe 2 ditë më vonë më ndoqi dhe mjetet në malt. Atë ditë kur vajtëm në gjykatë apelit, shtetësi Ahmet Canaj me gruan e Vendim Durmishit u shprehën tekstualisht: ne do të vrasim çunin dhe do të djegëm mjetet. I kërkoa ndihmë shefit komisariatit, shefit të rendit të policisë Vlorës dhe i thash do ndjegin mjetet. Ai më garantoi mos e vrit mendjen se nuk ka juridikë të djegë mjetet tuaja. Do vjen stacion policie të lëvizshëm, gjë që nuk ndodhi. Në një bisedë telefonike me kreun e bashkisë së Selenicës për parim Shamteja, u shpreh se të dy guroret që operojnë në Lepenic janë me rregulla. Rruga që do çon në dy guroret është pronë e bashkisë dhe të dy e paguajnë qiran për të kaluar. Ndërkohë, në lidhje me djegjen e mjeteve të gurores, policia e Vlorës akoma nuk ka asnjë të ndaluar.